Çka kjo I bi? Ta në ditën jetu këshu në dritare. Kur gjo, jo. Jam të I këshir livatat. Jo, ki di shka. Pa hajt me nonën kalzam. Po pse bre non për më shte me të mërzit edhe ty? Mos ma qel gojën të lutme. Hajt me nonën, hajt. Unë jam me fort. Muj me duru. Falë shlirë me nonën tane. He, moj nanë. I buna 20 vjet, e dritë me sy nuk paush. Kur isha e vogël, lysha që të me shoqe në barë, ja nisa me shku në shkollë. E kjo belon më nalja të shkollë. E ta është të dita shkau të ndodhë në katon. Ah, moj bi. A ta është benon më sta qeli këtë më vetë. Se veç ka të mërzite. Qka kjo të njere? A s'po vej se qka pa qika? E di I fisnike qa ko qika. E që më sëm kalca. Qa ka me pos tjetër? Po që ta ditë qështu? Dhejmje, mërzi, që jam kam shtkaktuon. Po, I morën qaf, fëmijën e me, I morën qaf këtë visin. Bol keq u bo, burr. Po, s'po foljon ma shumë. Se edhe ti bol ki mërzia. Po, s'kena shka me bo dhe ti s'ki dash me ndoll. Shka me bo e? Që besa edhe ti po hjek, jo veç na. O, po më imën që ta thmi. Se sa për mua, isha dal, ne të mvrajnë, ne të pështet djertë. Jo, burr, mos fal ashtu. Po hajtë se nashta gjinët na I zgjidhje, bre. Jo, gro, jo. Gjok, lavat veç me qak. O, trimi gjyshet! A unove? Jo, fargjesh, jo. Ja je qua ke fjeta, që po shu heqa. Po qfar të flet me... To e një këtë poterën e drove. E thash qof... Kush është shu ka qarët, kush po ban zhurmë kështoj, kush po punon. Më falë gjysh se ta pas në nëzirë gjumin. Jo bre gjyshit, jo, në kur që të punu kështu gjithmonë në gzona. E veç punot I banë në punëtor. Po ruju se po vrash në isen. Ata gjysh mësë më nëse unë I nëreqi këtu, kadal. Hajtë me gjyshën, është një moj e dhone. E që atë do në mi qau edhe një herë. Gjysh, a bon bre të vez diçka? Fol bre gjyshet, të kam thonë, shatë gjyshe me fol me gjyshen, shlirë fol. Qysh u konë boba jem? A u konë punëtor? Dhe mirë. Bre gjysht. Njëjtë që ti u kanë. Vile, sa herë që njëna I zhurmë që është të punu dikush, dalë kësaj dhe bile me hek mallën pak. E me të pa ti, bashkë shkrytja ki këpot. Qysht ka baj lom I zot bashkë njëjtë si belajat.
lutë nona. Bravo. A qëllova? Oj nana, bën me dal jashtë se s'po më lutë gësh në barë. Pse kejtë fëmija dalin veç mu ma keni mshil dera. O të post nona. Po hapër e djali jem, qëre, o borri madh, po lunë që to. Shka me dalë për jashtë, vishë mu zhytë. Hajtë nonës, luj që to, ma mira e kije. Pse më ta mojtë nona gajle me dalë jashtë? Po as jam rritë bëllë që me dal pak me pokatuni na. Jo, nonës, jo, je i vogël. Hajtë, nona ka më të kallzu kur me dalë jashtë. Mëse ki gajle, kur të rritesh edhe pak i me dalën. Po mos u mërzit. Që o borri sa i madh me nonën? Ki shka dush më nësh me lujtën? Me dalë jashtë, vish bo është lëm. A, mirë se jam të prit. Kur të rrit në veç jashtë tanë ditën ka me nejtë. O, të pas nona. Hajtë djali jam se nesër ka më t'i thirë krejt shokt edhe kusherit. Kini me lujtë që të në bërë, kini mu knaqë. Lujtë që ka nonës. Ha, djali jam, lujtë që aty knaqë që shpirtë. Ani nona. Çka pas ka djali oj nana? Hajtë me nonën se po halitet e vaj. Po lyp me dal jashtë. Shka me bo nona? Po s'ka faj oj nana. I nin fmit jashtë të lujtë, tu kesh, tu knaq, ky mrena. Ah, moj non. Zemra ato mu kalla. Edhe unë e pedi, edhe a i donë me dalë, me lu me shokë. He me nonën. Do të me respektu hasmin. S'muj me lanë djallin, me dalë jashtë. Shka me bo? Shpirti ato mu djegë me nonën. E pse brenon, ata po bojnë qka të këqe? Kanuni nuk thot kështu. Mingu ju edhe fmijen. Ngom qika jeme, na e kena me obligim me respektu familjen e tënve. Ata kanë vendosë kështu, edhe na për respektojnë, a shka po thojnë. Birë, na pas ka thirë. Shka pas ka krysë? Gjesh. Unë tash jam rritë e mbo burë. E po du me ditë punën e hasmit. Besoj që ka ardhë kua tash me morë hokinën për babë. Jo, Birë, jo. Ti je i ri, mi për lydurët me gjak. Nëse është nevoja, gjak morë me unë edhe gjyshi. Ti e ki jetën për para, o së gotë. Po, kur mo? Shku në 10 vjetë, edhe kur gjonë s'po bani. As nuk po mleni muë. Unë e kom pas babë, e kom drejt me morë gjak. Birë, me dashtë une. Sot, dalë edhe marrë gjak. Ishë në pritaj. Ato shpirtin ma kanë djekë. Në vaktin ma të mirë, ma kanë vrat djalin. Ty të kanë lanë jetim. Tu konë si fmi. E në nëntame. Në vjetët ma të mirë e lanë vej. Nuk është mirë veshna me vujtë. Donë me vujtë edhe ato për ato që na i kanë ba neve. E kur është aja dita gjesh? Edhe im tënë, e vllohë tem, nuk muj me la ato vesh me një gjak. Me dalë me vra ato që ashtu kështu deka i ka ardhë. Jo, nuk bëhet kjo puna shkallaj. Nuk la gjaki kështu. Po, jo, a e keni nërmen me bon diçka, a veç jeni të ma pështjellë muë. E jeni të prit me më kalu koha muë. Që jeni të tut, kalzanëm. Ngo birë.
Ty s'duhet me t'interesu kjo punë. Po mas i po vetë. Po t'kallzoj. Vrasi i babës tanë. Mas i me ka vrat djalin. Në krye 2 vjetëve. U qua dhe ka dhën djallë. Edhe mu, edhe familjen, në kanë lëndu edhe më shumë. Mu e me më ndjek në shpirt, me ma vrat djallin. Ja i mund shumë e vrat djallë. Koza na pas ka varanu, vëllaj. A peshe që nuk e këna lona këtë e tash. Po, ngoj e gjyshin e lene ta krynë deri në fond. Koha kalon shumë shpejt. E djalli i ti na i dit hindran burrave. I vjen koha e martesës. E si të vendosin me martu. Që besa ka me vra në ditën e martesës. Ose e lojna edhe më martu. Masit martu o taj, e bashkë që atëherë, kër ato menujnë që janë rahatu, a nëzirë me hokin bashkë kur se prit heq. Pse, a ju jep në i kush nusa aty në Belaua? Po virë, edhe unë nuk besoj. Po, shas ban puna vakina, është edhe jo pesur rament në kuj. Oj, nan, kush vllave? A mos ka dal me lujt jashtë? Po i non, që ty e lash të lujt në barë? A, në barë. Po që ku te kana? Që po lu? Po e tha i nan, mos më dal jashtë. Po, i thash, mos u bën merak ty. O bab, po du me thull dishka. Farë që ka po shli. Unë së më pësha vllave në kështu në këtë gjendje. Ajo është fëmi. Ai nuk pëden shka është me dal me lujt me shok. Veç në herë që aty në barë kur po vjen në shok. I ka bot 8 vjetë. Kretë shok të vetë janë të shku në shkollë. Ai nuk e din ala shka është shkolla. E di o i bib. Qka keme po? Nuk po këtë sajt jone me lëshu është. Unë po menoj me fol me kësheret, ose me plakin e katunit, me qu djalin të dajt. Është katun tjetër, janë larkë. Shkon në shkollë, lun me fmi, është ma i lirë. Ma mirë le ta merë mallin neve, e le të rritet ai në liri. Moj bi. E ku menu edhe une. Po, ka me marrë malli ata për neve, e së ne përballon. Po i non, diçka duhet me bo. Nuk mundet ati mi kalu jeta kështu. Ta shritet edhe ka me marrë vesh herët ta vonë. Jovi, ata nuk qesin pushkën fëmi. Por na nuk ban me leu. Do të me neru. Unë kam e fol me plakën e katunit. Do ta qeje në të libes për djallin. Mos i ka me shku në shkollë, nuk ma me mene që nuk na japin besë. Mirë, pas ka menu shumë, babë. Heq mos e zgatë këtë punë. Mirë se të ka pronë zote dashamirë. Mirë se ju të gjitha. Po ju të shpjetë qëni me hale e me mërzia. Mirë o pleshnarë, mirë me thonë. Qështë ta ke shkru zote edhe që është të babajmë. Po ti, shfare mirë të pronë, knejse, ma të s'kemi pa. Bre, djetë si plak i katunit. Shkat krise, kejt po krisë për me kryen teme. Une po duhet me dalë në krye. Ta ka prish në kosha,
Veç kallëza e na dorë mi drejtojmë atë punë. Urdhnofshti e Zoti mos na lasht pa dasha mirë. Po se bepi që ka ardhë është shumë i ranë. Inshallah nuk ma zini për të madhe, nuk ju jetë hatri. S'po du me ju mërzit, pa ato shumë kanë ngushtu. Fol pas fol, mos unë ngushta. Neve na ki këtu, keq ka ke puna. Nani ju thripa, ka dalë, ka vasu gotni. Mos folni shumë fjalët më dhaja, se më nej dojtë me i qëndru mrapa këtine fjallëve. Atëherë, folë pleqnarë. Mos u ngushta. Keq ka ke nëzirë. Edhe mos u mavë, kur zha prej kësaj pune, na jemi këtu për me të ngu. Edhe unë s'po du me ju ngushtu. Po kjo nuk është punë që i më sheret letë. Për që ta dhe unë s'm po bërë në rahat. Atë pas kanë dërgu ata për naj bes ose naj muhabet vjetër. Te dhe sa ta punë naj kemi mshil. E di. E di se gjaku nuk falet. Se është mshil kjo punë. Po është një situatë pak ndryshe e për që ta erdha thash ta foli me ju. Me falë gjak, s'kena. E në kofë na i sen tjetër, falë. Atë fëmijën që e kanë 8 vjetë, e kanë nguju për me jo ngu juve fjallën. Që besa fjallën e kanë majtë. Po, pragun e derës nuk e kanë lujtë. Po lypin besë për qatë fëmi për me qunë shkollë. E di se ju nuk qoni me marrë gjak në fëmi. E për që ta vendosa juve me ju vetë. Ti fort mirë di se na nuk marim gjak në fëmi. Edhe krejt na njofin për ndere për kanon. Po pas kanë ba mirë që se pas kanë zerë, se na i kishën ma nej 2 gjaqe bërsh. Une nuk jam për më jodhon besë. Se mu e nipi unë bashkë në moshën e tina, gati se kanë pas lanë jetem. E ata mu knosh tash, nuk po më duket mirë, po. Edhe unë jam mës mi udhon besë. Qyshe kanë bo belon, leti vujnë pasujat. Nalu bre nalu pak, shkajnë këto fjallë. Mos gute. Ju pa po doni me shkatru jetën i fëmija që nuk o ka një lem kur ka ndodhë kjo. Flumt moj fisnike. Ti nuse nuk takon me përzi. Une nuk lejoj me poshnu gjakën i djallit. Edhe une kam djallë. E di shka është e vladi. Une jam djek, e s'po du mu djek edhe një non pa faj. Me jam majtë fëmine ngujum, është ma keq se me avra. Ai fëmi mu rrit, e mos me pa jetën, shka i duhet jeta atina. Ju a kini zamër, a kini gjyna, ша po doni me bo tash? Mire ki, moj nuse, mire ki. Ki drejt, po. A e kanë menu ata kur ma lan nipin pa baba. Dhe ku na i djekën shpirtin këtë familjes. As nona e ati djalit, asaj djali nuk kanë faj. Edhe une kam ejt pa burë. Djali jam kam ejt jetim. Kështu që edhe une kam drejt me folë.
A është qështu, pleqnar? Ki të drejt edhe shumë, moj fisnike, se dhe ti ta kanë djekë shpirtin. Mirë, atër mos e zgatni. Une nuk e lejoj me nguju një fmi. Qoni fjalë që ne talshojnë djalin, e ne të shkon në shkollë, e ne të hecë në përkaton. Kur të bëhet burr, atëherë ne të ngujohet nëse doni. Po deri atëherë, ne të del, ne të ashe jetën, se na nuk jena katila. Mos i ti po thu që është nobi, që është të koftë. E ti të ndërovë zoti më fisnike, edhe krejt fisin e juvë. Mirë që më keni ndëru mu, edhe odën e juve. Besa, punë të mirë, punë pura është këni bo. E mu, së ka me tjetër vesh, t'ju falemnderoj edhe Izën. Hajde të njëri, a mund të... Hej, a ke pleqnarja? Shka tha? Po ke, besa na gzaj pak. Po zot. Djeljem, që për qafe vovin, për në esret, ti në shkollë, me mësu e me lujt me shoke këmë knoq. A jam Rita, non, u Rita. Angoja që po këtë boba. Lumë nona për tije. Rritë dhe burë, bo. Atë post nona. A të thash nona, se ki me shku në shkollë, ki me dal, ki me lujt, ki mu kënaq. Hajt djali jem që tash të shka, dhe rratë shokin e dil një luni e kënaq, no. Qu biri nonës. Atë pas që jam mërë birë. O bab, a në dha mbes për djalina? Çka tha pleqnari që u takove? Fola të njëri, shka tha? Pleqnari tha, për djallë bes në kanë thonë. Edhe aje tha që aja fisnika i shkon konkurse. Aja kish bo që mësë që djallin me koni lirë. Aja kish folë fjallë të mlaoja, fjallë të naunës. Edhe kish thonë, nuk po du me po edhe një naunë, to djekë, si kur aja që djek vetë. Na kish nërru shumë. O, zoti, ja kthejf të asaj viq me të mira. Korë, lotë mës paft ajo gru, po kana kambre shumë gru e mirë. Halal ja bov zoti. Hajte non se zoti është përblen edhe ata, po që përblen edhe ty për durimin që e ke pasën. Hajde nona, mendojna veç për të mirë tash. Ta bëjna vllavin gati, se nesër në shkollë ka me shku. Pas qa nona. Lumja one. Po një me arrëva mbi kalzu. Pleqnari tha vit nesër më ngjes, e marrë djallin, e qoj të shkolla edhe e shkrunët. Tha, djallin një vete ka up, po e shten aty e bot me mashator vete, e më rrinë, e në zena petë mësi. O, zotë shqyqyr, shumë mirë ka na boti njëri. O, qika jeme. O, lumja one.
djali jem. A erdha? A mujte? A je lop? Ti shkalove shkollë? Kalu shumë mirë, edhe mësuesim ka thonë që ke punu shumë mirë, edhe ata shokët e mi kishin mësu dhe shumë tani mi ka mësu edhe mua. Sa mirë o shpirt. Haj djali jem se dhe motra ka më t'i mësu ato që si ki mësu mirë, edhe krejt ki me kanë që shdohet, gajle me si ki, po hajde shpirt, hirë mrena, se nona ka po buke, hajde një tro buk. Edhe i kalzon motrës tone, krejt që ka ki po të shkolla. Baba, pushove. Faleminderit babës. Ul. Isha të menu qatë punën që e banëm, shpirti më ka mosh. Ta natën kam menu, gatë. Kishe pas drejt. Lumët majnusë. Bab, unë e di dhimbtën që e kiti. Po këto dhimbta nuk do t'i shtojmë. Bab, fëmija nuk kanë faj. Edhe nuk duhet mungu ju. Nas duhet më bësë sikur ato. E di, ojbi, e di. S'kem që me ma se shpirtin e kanë përvlu. Bab, unë e du me t'lu diçka. Me si e qele këtë muhabet. Fol, babës, mos ngushto. Ada me t'bleja, me t'punu diçka. Vesh lipti. A ma prish nëse ta tham. Veç mos mu e dhna, edhe mos ma prish. Ti bi jef shumë mirë mu. Jetën me ma lipu në ja për ti. Fort mirë e din se shka maj për ti. Po veç fol ti. Shka është muna? Bob, unë e dje pasha djallin e vogël. Shkoj ke ketë gëzim në shkollë. E që ke pleqnari, tani e këthej këtë shpia. Kaloj ke afër shpis tonë. A qëtë pleqnari ka me qu në shkolla. Po a i dojtë nuse se dita ditës rritët e dikur e mësën ullën edhe shkon vetë, kthejet vetë. Po s'ki nevoj me ja bajt gajlën ti. Bob, po du me lypë dishka për ti. Mu bo burë që shikon sa herë. E mos më ma këthy që shma dhe fjallën. Zoti hajre baft, bi. Jetu mi sjell të ma bete për akolla, po bjerë shkurt, qëfar siklete ki mrejnë dhe shpët më nënë. Ato e kanë edhe një qikë të ri. Po, Nashta e ke harru, se ajo vogël u kanë. E se ke pa gjatë ku. Edhe ajo qikë, pe e vogël e ngujume. Asaj, si pat me dhonë as besë për shkollë.
Ajo e ka nolë shkollën, bab. Edhe o rrit mrenda 4 muajve. Ajo qik ka bo 20 vjet pa dalë kur. Më i bi. Mos ma thuj se nuk muj me bajt më shumë. Ban ti, bab, ban. Ti e buri fort. Ti, bab, shumë familje, shumë fise, ki pleshnu në këtë nahi. E tash, kallëzoj burnin tonë të vërtet. Bjerë shkort fol, çka po do me thonë? Ato e kanë atë qik që mundet më kujdes për djalin. Me qua djalin në shkollë, me dalë në dugaj, me mush ujtë e kloj. Ti e buri urt, e i menshëm. Ti ma dhe fjallën që ki me mgu. Boll me vene ki. Po edhe unë shëmëran e kam. Njerë djali në dash me liru, e tash po më thu se dhe qikën duhet. Bi, ti fort mire dhe se qfar dhin të kam unë. E nëse i lirojmë ka që shumë, që po thuti herë djalin, herë qikën, qfar dhin të kam me pas ato atëherë. Po pse bre, bab? Tja po do me jo dhonë mërzin fëmija. Ti ndokët nuk e din se qfar mërzia kam unë. O e di, bab. Unë e vet jam non. E ti e bab. Ti e din djegën e fëmijës. Bab, ti e ma i fort se urrejtja. Se haku edhe i nati. Ani bi, ani. E menoj këtë punë mira gatë. Po ti, faleminderit për kafën, merë dhe hinë mrenda. E unë dalë që ti s'pak në bërkatun. Bab, ma dhe fjallën. Bi, mos më rana ma shumë. E di unë se çka vaj. Hinë mrenda. Ishte ka pro zotë e kreplak. Mirë se ju gjeta. Qysh jeni o krye plaka, i një mirë. Familjen qysh e kene? Mirë, krejt mirë janë. Bile ju kanë bët fala. Faleminderit. Bile më thanë, dalmi dhe një ditë me nejtë të ju krejt bashkë. Mirë se ardhë. Po do shta më thëmë, po thash mos po të ngushtoj pak. Jo, pa gajle. E di se gjithmonë një konë mikë pritë se i donë misafir të. Po, vallaj. A ma ngoni o dhe shka ka marrë me o sjell një lajmë hala më të mirë. Hajde, helikopter, plak po shka ashtu. Më ka thërë plaku jasa i shpjes. I shprej prit. A i kish folë me rejën e ti. E kish ngushtu dishka, po bile edhe mua më ka bit. Po qka ashtu? Prej sot, edhe vajza është e lirë. Mujtët me që djallin të shkolla. Sa është veç kjo, mujtët me shku në fush të kroni me mushuj, edhe shkat keni pun të shpis. Ash mbes zotit edhe tyne. O, dasha mirë. Zoti që përbleft, lajmin ma të mirë ma pas ke sjell. Kofsh faqe barë tanë jetën. Lumë janë nonën. Faleminderit. Po inshallah, veç lajmet mira ju selli. Faleminderit shumë o bat. Boll që ka me tu vllavin të shkolla dhe ka me marrë. E mi u pru ujtë të shpia, e na i hartë me marrë, sen tjetër nuk du. E ka meritu familja juve. Edhe ta jap fjallën bat, që nuk ka me keq përdor. Ta se prishe. Po ti, s'ka me kesh përdor. Ti
Tash vjen edhe të na, rri me gratë tona, bani qef, kemu konë tanë jetën e lirë. Shumë faleminderit të vatë. Zoti trojtë o blek, pa që foqen e bardë gjithmonë. Gjësh, shkanita sot në katon ju kështë edhon besë edhe një qike tyne me dalë. Birë, unë e këmë thonë babës. Me lanë me dalë atë shikë. Bëllë mirë ka bo. Po babë. A ke shpije shtu këna me liru, ka një, ha? Shka u zbute ka shpejt o babë shto? Na nuk jam që qona me marrë hak në fmi. Edhe në mon qika në gra. Dhije se kushimina. Ato botë që na kanë deru neve. I kanë goju fmi, qik, gra. Edhe pse kanuni let lirë ato. Po gjësh, edhe na kena nderë. Nuk kallëzohet neri të ngoju fmi e gra. Se me pas dalë qika i këshin vra. Jo, po gjësh, dy gjallë që bërës tani na i kishin. E masi nuk e kanë punu punën dër aty. E na kanë ngu. E kanë meritua të mi me marrë me qunë shkollë. One nuk lejoj me më përly emni e nami për fmi. Më shëllë këtë muhabet. Po halali kof në nështane. Që ju ma e fort, e u kallëzu na në vërtet. Non, teja? Birë, nalo. Nalë vi, nalë. Lërë. Lërë në të shkollë. Në të shkojë si i kalon. Ka nevojë dhaj me hek mërzim. O, mirë dita që ka mirë. Mirë dita. Më si e mësafire këtu. Më falë që po të vesë, po së pas na po në katon tunin të pare. Jo, edhe unë jam e këti katunet. Po nuk kom dalë shumë. Qysh, si e dalë. Në po që ditë nësë të kom pas një herë, po më s'ki na i zërë e jartë këtu. Kallëzëm nëse mujtë një mëj najsen. Jo, nuk kam zarë. E këti katunit jam, dola me mushën ujë edhe jam të shku në shpe. Ane, atë një mëj me bojt. Jo se i baj vetë, se edhe mos në shet dhe kush. Ane, më falë. Po veç u habita dveta, me të një mund dishka, po ani, hajde ditën e mirë, po. Ditën e mirë. Hajdoj qika jema mujtë, po je vonu bebia jeme. Jo, benon pak. Shkova e qova djallin të shkolla, edhe të kësi pash do shoqe, pedente që si kum pa mate. Ani, qika, ani, hajde. Edhe tani shkom edhe mushëm ujë edhe u kësi. Ka po shko në birë? Ho, që me hoqë po dalë? Po dalë pak në përkaton. Hani be birani, del veç me men amonit koft. U kry hoqë. Më falë hoqë, dhe ishta me dvejt dishka. Fal me hoqën. E kom po dje një qikë në katon. Se kisha po kur. Aja më tha, e këti katunit jam. Ko gja u që dita.
I magori që jemi ogjën. Pak e qikat e katunit është me njofte, ja? Po, a dhe kërë ke kry shkollën a ogjti? Edhe fëmija janë rrite, s'ke dalë më e. Po, se më s'ko në sen, shka u po? Jo, mi s'ka kur gjo, po veç dvejta. Hajtë se po dalë, unë njëherë më zvënuna. I magori minqës, hajtë. Hajde që ka mirë. A mujtë e avlodhe? Jo, që ka pak te? Më falë që po t'ves, po jem bo marak shumë me ditë. Që sa jetoj këtu s'kom po as njerë. E që tash po t'sho për ditë. Më falë, a bën mos me zgatë shumë, me e cu dhe stane, se unë veç do uj po du me mush qëto. Unë nuk po du me shqetsu. Po, me t'kallëzu drejt, për i me po du me t'njoft. Mu ka bo ves. Shumë po du me ditë kush je. O, hec ma mirë. Se keme na qelë të lashe. Bolli kam të mijat. Jo që besa, unë të lashët, ko gjë i kom marak. Po, ti veç folë, unë ti zgjidhi krejt. A petteja, mos e marre kam e na pa dikush. Jo, nuk është marrë. Nuk mujna me mojtë më shqeft. Ngom, unë e menova atë që ma thae. Po ma mirë hek dorë edhe largoju. Nuk po du me mërzit babën tem. Te ala nuk e din që kina punën ne. S'po du me mërzit ma shumë familjen tem.
O ti nuk e mërzit, kërkan. Ti veç jepëm leje muhe e unë ti qoj mësit. Foli me familjen tem. Se ti veç e jemja ki mu konë. Nuk po di bre. Mos të ngut njerë. Unë po foli me nanën tem. Tani e këshyre. Ani mirë bro. Ti fol me nanën tonë, e po foli edhe unë me nanën tem, e na shijem prap. E po në rregull. Ani, Ta abat mushis. me mush. Faleminderit. A Nikol birë? Që na pas e thirë? Gjysh, edhe non. Une po du mi u kallzu diçka. Edhe duhet me ma kry një punë. Vesh që legojën ti. E kom taku një vojzë. Është shumë e mirë. E duhet mi aqu mësit. O, birë jam, që do me ma gëzu këtë shpi. Ani a ke fol me to? A pajtohet ajo me aqu mësit? Po non, ajo është e pajtimit. Veç ka me fol me të shpis. Birë, fol. Veç kallëzot që i ka e kujtë është. Veç shkojon e lipi. Nuk ka shpi që në këtër neve. Jo, kukusha në pas ka gjetë. Jo, birë, jo. Nuk i nevoj për atë qikë. E këdor me njerë për i kësaj pune. Se be gjysh, shka u bon tash? T'ja më thove që veç kallëzom kunë se s'na kthe neve kush. Ke bon diçka me tha, a veç ke fol. Po jo gjysh, na veç kemi fol, edhe ja kemi dhonë besën njëri tjetrit. Oh, mëre birë, a din di kush është ajo? Jo, non. Unë si kisha pa më herët në përkatun. Qysh me pa? Se ke pa sa ka në ngujume. Edhe na i kemi dhanë bes me dalë. Mo gjysh. Mo mësë më thuj që... Po. Po, birë, po. Ajo është shika e ti që ta ka vra babën tanë. Po i qik, ajo është djali i Hasmit. Shka i të thamë, nan? Qyshë mëre? Baba jot e ka vra babën e ti. Pse s'm keni kallëzuar, nan? Po qysh më i bima të kallëzu që 10 vjet i ranguju në këtë shpi? Ku e zez dita.
Qa keni be? Shka ka kishtë mërzeqëm? Edhe djallin e poshtë në ullë që aty, as nuk më folli, as kur gjo heq. Qa ka baba ki? Ka bo edhe shumë keq, bile. O djali, o njoftu me qikën e ati. O e mira unë e brem, na u ka prish jeta. Me qikën e kojna? Me qikën e Hasmit. Po, a? Po në shtave që ka njoftu e babë. A i kalzut atina qika e kojna të ashtë. Po. I kalzum krejt fije për fije. Po ata dy ishin taku. Ishin taku s'disa herë bile. Edhe ishin besatu. U mërzit djari shumë. Bjerë, apo do buk? Më bjerë, që të me nonën. Se ja bojmë qarën t'i qysh. Po qëfar qare me bojnë on? Me morë nuse qikën e Hasmit, me dalë me vra babën e qikës që e du, folë non. Shka po thu? A mi a fal gjakun që një jetë kem prit me marrë këtë gjak? Shka mi thonë gjyshit në tash? Shka mi thonë babës të vërri? O, nalu bre bjerë, nalu. Ti e maj rësishëm për krejtve. Bre dhe Shamir, bone marak, për kalzo me shaka ndodhë. Ma mirë mos vetë. Veshti me di galet. Mendojnë me mdallë. Për gajret e burë, gajret. Kena gabu shumë randë. Veshti mund është me mnimu. Shka ka bova ki, fol, nashta mund me t'nimu. Nuk e di atë kujtohet atë shikën që e liru me dalë për i shpije. Ashtë do të edhe me një pintem. E janë besatu me zveti. Qeshën e ka gjithë. E djalit mend pa i dalin.
Për ditë po rrinë mërzishëm të shpia. Ka dalë bre burr, ka dalë. Hajse I gjinët qarja. Po, ti mos banë kështu. Po, nalu se e mendojmë këtë punë edhe ja pojmë qarën. Djali jam, birë. Shka ke krisë më shtu. Prej ka I të ardhë. O, pe I larë këtu një, po, ku djali? A o mrenda? Jo, djali nuk është mrena. As pusha nuk është mrena. Se niva krismen e lypa pushën, po nuk është. O, dilni bre Allahile, lyp një djalin, ku është? Nale bab. Nale se unë e dalë e lypi edhe këshyri që ka bova ki. Mirë, babës vesh mos unë shprasë ashtu. Merë altin e vitë. Jo be bab, se s'm duhet kur gjo. Nuk më duhet kur gjo. Hajse po dalë për këshyri ordi ku është. Memen! Po kry bab. Birë, a je mirë? Non. Gjysh. Ma bëni halal. Shka ke bo, birë? Shka ke ajo krisë? Mirë jam, non. E Kris ma ke për hajrë. Unë e mora qikën që kam dosht. Arne birë. Na loj që të sonë njarë. Gjysh. Më falë edhe ti, se të kom dollë për I fjole. Po, mos u bon marak se nuk të me qasoj me hasmit. Unë e kom e morë nusën e me ik për venit. Që mës me po edhe jo këta. Jo, birë, jo. Nuk shonë kërkon ti. Hajde në këtë orë, edhe ngom një mu. Jo, gjysh. Unë e s'kom ftyrë mo me ullë aty. Birë, ngoj e gjyshin edhe hajde ullë në këto. Birë. Na gjithë jetën për ti kena jetu. Kretë dhimëtën për ti e kena pas. Edhe hakun për ti kena dashtë në marë. Jeta jote është më e rëndësishme se gjithë shka për ne. Ti kërkon s'ki me shku. E kjo në jote një jetë e harxoj. Për kanë. Për ti. Ky gjak nuk duhet me kërku gjak tjetër.
Po e falim për hatër dashnisë e për hatër të Zotit. Nëse gjaku sjell vdekje, dashnia në të sjell jetë.